Goditja e inxinjerës është pjesë e një lloji strategjie okulte që ka pasur shoqëria në këto 30 vjet për të goditur njeriu në dijes. Dhe kjo është shumë serioze. Ne kemi 30 vjet të pushtetin e dijes e kemi në përkëmbur përgjithsisht. Pra, ajo që tha doktori, vendin e profesionistëve kanë zënë mediokrit, kemi tronditur sistemin e vlerave, sistemin e meritës dhe këto kanë pasoja. Në fakt to që po ndodhi, kjo situatë të themi kaotike fakti. Pa diskutim. Dhe unë them që ky 26 nëntori, prandaj thash, është një pikë kruciale në historinë e vendit tonë, i cili ka duhet shikohet në të gjitha pikpamjet. Është një çështje polivalente që duhet parë edhe nga pikpamja inxhinierike, ndërtimeve, e trajtimit të njerëzve të dijes, e mësimit në shkolla të shoqërisë së rrezikut, që përfaqëson rreziku. Ne nuk e kemi akoma, dija është pushtet.